Donte ta dëgjonte nga Angela Merkel dhe kancelaria gjermane ja tha se nuk mjafton vetëm reforma në drejtësi. Berlini zyrtar pret të shikojë mbarvajtjen e procesit zgjedhor vitin e ardhshëm para se të shprehet mbi hapjen e negociatave mes Shqipërisë dhe BE-s. Pa dyshim që do të thoshim që edhe Shqipëria do të punoj në përputhmëri me ose BE-n për zgjedhjet e ardhshme dhe do të bëjmë më të mirën, sigurisht po të shikojmë debatin, luftën politikës e brendshme, do të shohim që këtu duhet luftuar dhe duhet punuar. Në konferencën e përbashkët për shtyp që pasoj takimin me Edi Ramës dhe Angela Merkel në Berlin, kryeministri kërkoi lojalitet nga Bashkimi Evropian. Dashur kancelare, unë duhet ju them se Shqipëria e kërkon dhe besoj e meriton nga Bashkimi Evropian të njëjtin lojalitet që i ka shprehur vimësisht Bashkimi Evropian me politikën e saj të jashtme 100% të përputhur me vendimarrjet e BE-s, me politikën e saj rajonale tërësisht orientuar nga vlerat e BE-s dhe me politikën e saj të brendshme plotësisht udhëhequr nga fryma evropiane e zhvillimit demokratik dhe shoqëror. Edhe një herë tjetër, unë dua t'ju shpreh bindjen time se po aq sa Shqipëria dhe rajoni ynë sot ka nevojë për Bashkimin Evropian, po aq edhe Bashkimi Evropian ka nevojë për Shqipërinë dhe rajonin. Ashtu si shpritej, reforma në drejtësi mbetet mes kushteve kryesore dhe Merkel e bëri të qartë se pret të shikojë zbatimin e saj. Rama tha se e mirë kuptonte, pa haruar të nënvizonte se i kishte bërë detyrat e paracaktuara nga Berlini. Komisioni Evropian po ndjek vazhdimisht reformat në Shqipëri dhe në vendet e reja, duke i vlerësuar ato, unë dëshiroj që ta uroj kryeministrin Rama për këto përparime që janë bërë. Sigurisht që për marrëdhëniet dhe zhvillimet e rritanishme, ne duam të mbështesim Shqipërinë, sidomos kur kemi dërguar dhe projektin ton Euralius për të ndihmuar në reformën drejtësi, e cila tani duhet të zbatohet dhe të bëhet pra realitet. Unë sot jam shumë krenar që pasi u takuam më parë në Berlin dhe ju ma bëtë shumë të qartë që për të bërë një vend antar i Bashkimit Evropian ne kemi gjithë mbështetjen tuaj, po na duhet me patjetër reforma drejtësi. Sot ne kemi në kartën tonë kushtetuese të kryer këtë detyrë. Por është vetëm një detyrë e kryer në letër, sepse tani është koha për ta implementuar. Dhe jemi shumë mirë kuptues, Shqipëria e mirë kupton dhe e mbështet kushtin e Komisionit Evropian që shoqëron rekomandimin pozitiv për çelje negociatave që të fillojmë zbatimin e ligjit vettingut për gjykatësit dhe për prokurorët. Kancelaria Merkel foli shkurt dhe ju referua disa herë përgjithë raportit të fundit për sa i përket 5 prioriteteve të Brukselit, ndërsa Rama theksoi se Shqipëria nuk kërkon asgjë të pamerituar, duke paralajmëruar mbi rrezikun e destabilizimit të Ballkanit, kryeministri kërkoi që procesi i integrimit të jetë i ndershëm dhe i parashikueshëm. Mbas këtyre piketave të vazhdoj kjo rrugë, pra këto 5 prioritetet që ka përmendur Komisioni Evropian, sigurisht që këtu bën pjesë edhe implementimi i këtyre prioriteteve dhe pa dyshim edhe zbatimi reformës, lufta kundër krimit dhe korrupsionit. Të gjitha këto i ka thënë Komisioni Evropian. Në hapësirën tonë rajonale, veprojnë dhe aktorë tretë, të cilët synojnë të shfrytëzojnë çdo lëkundje, çdo paqartësi apo vakum që mund të krijohet në marrëdhënien tonë me Bashkimin Evropian. Procesi i integrimit evropian për ne, për popujt e rajonit tonë, cilët janë tërësisht evropian, edhe pse shtetet tona nuk janë ende anëtarë të Bashkimit Evropian, duhet të jetë një proces sa më i ndershëm dhe sa më i parashikueshëm. Dhe Shqipëria dhe shqiptarët nuk kërkojnë asgjë të pamerituar në rrugën drejt anërsimit në BE. Pas këtyre prononcimeve, Rama shkruajti në Twitter se Gjermania do të mbështesë Shqipërinë në dhjetor, ndonëse kancelaria nuk tha shprehimisht një gjë të tillë gjatë deklaratës së saj për mediat.